e Kosovës. Po. Kush është mesi i Kosovës? Trajner. Nëse shqiptojmë punën teknike, do të thotë që ngjason pak mesit e kemi Don Zhegrovën, që është një talent i rrallë kosovar, edhe ka tregu shumë potencial. Ka ndiku shumë forma e tine për klube që nuk ka qenë formën matë mirë, s'ka mujtë me ljudë do të atje startus edhe ta fitoj atë formën që e dëshirojmë. Për ndryshe këtë sezone ka fillu shumë mirë, s'fundmi ka morë notën dhejtëshe, do të Pesofa Sport është një kompani që ajo në që se të vjërsan me notën dhejtë, do të janë specialist ata që votojnë apo edhe e përcaktojnë atë notë. Mendoj që Doni këtë sezon ka, do të një performans shumë mirë dhe po besoj që këtë sezon ai do t'jetë bumi për klubin e ti Bazelin, po mendoj edhe atë formë ardhë me shfaq edhe për futbolin e Kosovës apo për kombëtarën e Kosovës.